Për mua janë gjitha opsionet e nevojshme, qoftë edhe brenda një dite, për të gjetur modalitetet e bashkëpunimit. A do të jetë Xhelel Mziu kandidat për primaret e Partisë Demokratike për Bashkinë e Kamzës apo për ju mandati deputetit është më i rëndësishëm se ai kryebashkiakut? Djej obligimin tim për të qenë pjesë e Kamzës, pra për të kontribuar në rrëzimin e një drejtimi, po themi, të komanduar, madje që ka marrë vetëm 6% të votave 4 vite më parë dhe do të bëj maksimumin e mundshëm indirekt për... Jo si kandidat, pra. Për, edhe, nuk, opcioni im kryesor është për të qenë në qarkun e Dibërs, por absolutisht i bindur që do të jap kontributin dhe në Kamzë. Tjetë edhe një sfidë personale juaja pas gjithçka që ndodhi në 2019-ën me zotin Suli, është ky një moment për ta mposhtur në garë Partinë Socialiste dhe zotin Suli nëse do të jetë ai kandidati i socialistëve sigurisht. Edhe nëse do të shkonja në Kamzë, do të jap mundësinë për të punuar në të dyja, edhe në qarkun e Dibrës dhe në Bashkinë e Kamzës, sepse e mund thellësisht edhe duke punuar part-time në Kamzë.